Lideri opozitës Maqedonase Zoran Zaev ka theksuar se qytetit e Tovës është duke u përballur me shumë probleme si pasojë mos kujdesit nga ana e pushtetit qendror. Ai nënvizoi se qendra sportive, mungesa ujit të pishëm, mos ndërtimi i deponisë, ndotja janë problemet kryesore me të cilat përballet ky qytet. Zaev këto komenti i ka bërë gjatë një vizite që i ka bërë Tetovës gjithsisht qendrës sportive në Tetov, tregun e gjelbër dhe vendbanime tjera. A i ka bërë akuza ndaj qeverisë se Tetova dhe qytetarët e saj janë anashkaluar totalisht, duke nënvizuar se problemi me ujin e pishëm dhe ndotja duhet të zgjidhen. Është turp që në shekullin 21, jo një vendbanim rural, por një qytet si që është Tetova të mos ketë ujë të pishëm. Është turp që një rajon i tërë të ndotet nga fabrika Jugokrom. Është e vërtet sa atje ka njerëz të punësuar, por qeveria duhet të subvencionojë vendosjen e filtrave, sepse Tetova është qyteti më i ndotur jo vetëm në Ballkan, por edhe në Evropë, në bazë të mjeteve, tha Zaev. Sipas kreut të opozitës, qendra sportive është lënë në moshirë dhe askush nuk kujdeset. Disa herë është premtuar për nuk është bërë asgjë. Kjo qendër kanë ngelur kështu dekada me radhë sepse nuk është treguar interesim, kurse 80% e qytetarëve të Tetovës e vizitojnë këtë qendër që është në gjendje të mirueshme. Pavarësisht se kush e menaxhon atë qendër, pushteti qendror apo komunat, sepse ndonjëherë komunat nuk kanë mundësi financiare, por megjithatë nuk kushton shumë i rëmbajtja dhe rregullimi i kësaj qendre, theksoi Zaev.